Good morning. This is only the very start of the Albanian presidency of the Security Council. Dhe me njëherë po sjellim tashmë për diskutim në këshill një çështje të rëndësisë së lartë, llogaritënien. Pas pak minutash do të kem nderin dhe kënaqësinë të kryesoj në emër të presidencës shqiptare një debat të hapur për forcimin e llogaritënies dhe drejtësisë për shkeljet e rënda të së drejtës ndërkombëtare. Zbatimi I së drejtës ndërkombëtare dhe I kartës së OKB-s, mbrojtja dhe promovimi I të drejtave të njeriut dhe mbështetja e sistemit të OKB-s dhe veprimit shumë palësh janë në zemër politikës jashtme shqiptare, e po kështu janë përparësitë kryesore të mandatit tonë në Këshillin e Sigurimit. Jetojmë në kohra ku konfliktet dhe pasojat shkatrimtare që ato kanë mbi civilët dhe infrastrukturën civile janë bërë më të kudoj qëndura dhe më të tekepruese. Dëmi shkatrimtar për civilët përfshi edhe nivelet alarmuese të pasigurisë ushqimore që mund të çojnë me gjans në një uri të pashëmbull në jetën tonë e bëjnë nevojën për një llogaridhënie më efektive, një çështje kyçe për Kombet e Bashkuara dhe vendet e saj anëtare. Më tej si që kemi parë të gjithë lufta e Rusisë në Ukrainë që paraqet sfida e kërcënime të shumë fishta për mbar botën e ka përforcuar edhe më tej këtë nevojë. Dhënia përgjegjësisë për krimet, për shkeljet masive, përfshi llogaridhënien e individëve në kuadër të së drejtës penale është kyçe për të rivendosur besimin e publikut te drejtësia dhe te institucionet e sigurisë përfshi Këshillin e Sigurimit dhe për të ndërtuar sundimin e ligjit dhe një paqe të qëndrueshme. Siç e dimë të gjithë, çështja e llogaridhënies mbetet në qendër të masave kolektive të bashkësisë ndërkombëtare për të sprapsur aktet e agresionit. Objektivat e sotme në debat janë të trifishta. Së pari, të rritet roli I bashkësisë ndërkombëtare për të vënë para përgjegjësisë shtetet dhe ato që veprojnë për llogaritë të tyre për shkelje të rënda të së drejtës ndërkombëtare. Së dyti, të forcohen mekanizmat e llogaridhënies jo vetëm në nivel shtetëror, por po kështu dhe në atë rajonal e ndërkombëtar. Së treti, të orientojmë vëmendjen tek viktimat, të përcaktojmë të vërtetën për krimet ndërkombëtare dhe shkeljet masive të të drejtave të njeriut dhe shkeljet e rënda të së drejtës ndërkombëtare humanitare është thelbësore për të vënë në vend të drejtat dhe dinjitetin e viktimave dhe të afërmbe të tyre. Është po kështu kritike për çuar më përpara paqen dhe pajtimin. Kemi parë për shumë gjatë shkelësit e autorët të shkeljeve të rënda të së drejtës ndërkombëtare të lihen të lirë pas një pasoj. E nuk duhet lëmë askënd besoj që mund të kryej krime dhe mund t'ja dalë paqë. Kjo ka ndodhur shumë shpesh, kudo. Nuk duhet toleruar, nuk duhet pranuar. Duhet bëjmë gjithçka që kemi në dorë për të riangazhuar ndaj normave dhe vlerave themelore dhe të ridyfishojmë përpjekjet për të zbatuar përputhshmërinë dhe respektimin e ligjit. Kësaj është e rëndësishme që të punojmë së bashku në përputhje me të drejtën ndërkombëtare dhe parimet e objektivat e Kombeve të Bashkuara siç sankcionohen në kartën e OKB-s. Llogaria efektive do të kontribuojë për paqen, pajtimin dhe rritjen e sigurisë për të ndërtuar demokracinë në nivel lokal, rajonal, global, për ta mbrojtur e për të nxitur drejtat e njerëzit kudo. Duhet bëjmë gjithçka mundemi që ta bëjmë botën gjithnjë më të vogël për shkelësit, duke përdorur mjetet dhe mekanizmat e llogaridhënies përmes drejtësisë. Pa shkueshmëria duhet mbetet histori. Ju faleminderit.